Nga 92 fshatrat që krahasojnë komunën së Tetovës, rreth 70% e ujit nuk është i pastër në aspektin mikrobiologjik, alarmojnë nga qendra për shëndet publik në Tetovë. Sipas mjeku në qendrën për shëndet publik në Tetovë, Vratko Davidovski, në numrin më të madh të fshatrave, u i përpije përmban bakterie Escherichia coli dhe bakterin coliform. Minati od mesec izlegohat rezultatit e na godišnjo nivo od ispitovanjeta na kvalitetot na bezbednosta i vodata za pijenje. Tani flas për 6 komuna të Tetovës pa qytetin e Tetovës, flas për ato rurale 92 fshatra që mbulojnë qendra për shëndet publik në Tetovë dhe rezultatet janë se 69 ose 70% rezultatet mikrobiologjike të analizave të ujit për pije nuk janë të mira. Prania e bakterieve në ujë, analizat kimike edhe fizike janë në rregull ku në bazë të statistikave vetëm 5% që do thotë ndotje, kurse analizat mikrobiologjike janë të bakterieve edhe atë në të shumtën e rasteve bëhet fjalë për Escherichia coli edhe bakterie të coliform. Ratko Davidovski, mjek. Për këtë situatë, dërgojnë informacione të rregullta deri tek Agjencioni për Ushqim dhe Veterinari, Qendra për Menaxhim e Kriza dhe Inspektorati Sanitari, të cilët më tutje sjellin vendime që ujë të ndalohet për pirje. Në shumë raste me rjetin ujësillësit menaxhon bashkësia lokale dhe këta bashkësi lokale nuk kanë kapacitete që të mirëmbajnë në rregull ujin e pishëm. Nga ana tjetër, ndërmarrjet publike komunale janë të obliguara që në mënyrë permanente të bëjnë monitorime, të bëjnë marrëveshje që në mënyrë të rregullt të kryen inspektime nga institucione adekuate dhe për fat të keq përveç Bërvenicës dhe Tetova, komuna tjera nuk kanë bërë marrëveshje për inspektime të rregullta të ujit, deklaroi mjeku Davidovski. A i tha se qendra për shëndet publik në Tetovë bën inspektime të ujit, por ato janë minimale dhe në bazë të programit vjetor.